Një foto sa 1000 fjalë. Dy deputet Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi dhe Durata Çupi, janë përfaqësuesit e parë partisë kryesore të opozitës që kalojnë pragun e derës së Departamentit Shtetit që prej vitit 2019, vit kur braktisën mandatet, bojkotuan zgjedhjet dhe lobuan kundër ambasadores amerikane Kavalec, e cila duhet vinte në Shqipëri. Armiqësia mes PD-s dhe Dashit u thellua edhe më tej me deklaratat agresive Lulzim Bashës, si dhe më pas në vitin 2021 me shpalljen non grata të Sali Berishës. Por ato dit, duken pas sot, pas kësaj fotoje, ku duket se administrata amerikane ka bërë më në fund paqe me Partinë Demokratike, ose më sakt me një pjesë të saj. Sot Mulnoka atësh nuk e fshehu entuziazmin kur tha se po priste gazin vinde nga Amerika për të bërë bashkimin. Por ajo që fshehu pas sukses flamurtari i Poltores, është shqetësimi i tij se në fakt nga Amerika përmes gazit mund vi një ultimatum tjetër, se grupi Bardhi duhet përfshihet në strukturat drejtuese të rithemelimit, Sali Berisha të largohet nga leadershipi aktiv, si mënyra e vetme e pranimit të Foltore si një strukturë perëndimore. Por pak gjasa ka që shefi politik i flamurit të pranoj të rreqen edhe nga burgu i shtëpis, duke i lënë atij të vetmen karrierë të kryeminaxherit të lavazheve të rrugës shpresës. Por fotoja e sotme si dhe deklarimi i dieshëm në Real Story Jack Markajt se grupi i mesit po shkon drejt divorcit but me Foltoren, sill disa pasoja ende të panjohura brenda situatës së turbullt të Partisë Demokratike. E para përçanet më shumë PD-n, duke krijuar partinë e tretë pas Bashës dhe deklarimit të shehat për nismën e vet politike. E dyta e detyron Sali Berishën të marrë një vendim të shpejtë për themeluar dhe ai partinë e vet. E treta i lë përfundimisht Bashës stemën e PD-s për zgjedhjet e ardhshme, por dhe barrën përfundimtare nëse ai dështon në këto zgjedhje. Gjithashtu, i heq Bashës edhe monopolin e të ashtu quajturit, të preferuarit të amerikanëve. Për këto do të flasim sonte, sigla. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Real Story. Sot jemi tresha serioze si çdo javë, unë së bashku me Artur Zhejin dhe me Skënder Minxhosin. Mirëmbrëma të dyve. Mirëmbrëma. Do mundohemi sigurisht të trajtojmë seriozisht situatën e re të krijuar në gjirin e Partisë Demokratike. Vetëm dje Zhej këtu në Real Story Jack Marka i latë kuptoi qartë se grupi i jashtëquajturi mesit i drejtuar nga zoti Bardhi, që ka dhe grupin më të madh deputetëve të opozitës, po pret që negociatat të përfundojnë me rithemelimin, por ai tha në rast se temi do ketë një divorc, do të jetë i paqë, ne do shkojmë drejt një partie të re, pasi si shtaj vet ne meritojmë të gjithë jemi të përfaqësuar në kuvent dhe politikisht. Si u duket ky zhvillim i ri? Shumë interesant, dhe së mos akoma më interesant emërtimi juaj grupi mesit, nuk e di nëse këta janë vërtet të veçpallur grupi mesit, po normalisht duke ditur që mesi i artë është një koncept, po themi, dhe që nga antikiteti, unë nuk e di pse duhet të rini këta në mes, në të vërtet. Mos e kanë me idenë që është e grupi Lionel Mesit, pra me idenë që... A, këta që të bëjnë golin. A, këta që bëjnë golin shumë fort, jo, kur të se ke mendë. Unë mendoj që kjo do ishtë kjo, e thënë, seriozisht, se më, të thënë, ajo, se ka zbe juaj sociopolitike më nga të smojë dhe grupi mesit. Praktikisht kjo është, kjo dje që do ndodhë të këshu. Nuk u kuptua pse këta u bënë me Berishën, u kuptua pse u larguan nga Basha për karierat e tyre, duke menduar që janë më të zotë se Basha, që mund të konkurojnë atë dhe mund të bëjnë karierë më të fortë, duke u shkuputur nga Basha, po pastaj, në basë shkuputur nga Basha, të bashkosh me Berishën dhe thotë që të sheshosh mundësit për patu një karierë entuziaste. Gjithë që u pasë, sa po doktorin Zori Mënqurisht argitën si alternativë hipotetike, pa e analizuar, thjesht, ata kuptuan që karierët tyre i gjenë në grupin e mesit. Gjenë në grupin e mesit. Për ta marë pak, për të këtër prak në humor, sepse Bolla ka traumatizuar politika. Pa, ju mendoni që nuk është serioze kjo... U mendoj jo, u mendoj që kemi një papjekuri shumë madhe politike, sepse këta njerës, këto grupe, funksionojnë me pasione dhe me një vizion shumë dritëshkur, të nuk e kuptoj se si mund shkojnë këta ke një ujkë politikë si doktori, basin dalën nga një, po themi, qinqë politikë si Basha,
dhe duke menduar që të shkojnë bëjnë karrierë te doktori, ndërkohë që mund të bëjnë fare një karrierë ke Basha ose thosh çka gjithë kjo përsjatje një vjeçare gjys, ka qenë për mua paradoks mbas paradoksit. Dhe kjo është një xhiro në vend, se nuk është për shkak ka një evolucion. Ka një evolucion në raport me dizevolucione, pra me regresin që ata kanë bërë. Unë të tre ne kemi qenë dakord të kjo pjesa që lëvizja e tyre dukej temi regresive, antihistorike. Pra ti shkon dhe afrohesh Berishës, ndërkohë që duke menduar që aty do kristalizohen karrierat e tyre, është absurd. Po. Okej, kuptuar se deri diku pranuam që ka një sens pragmatik, në sensin që temi lëvizja e Berishës na vi pamë elektorale mbledh më shumë vota të demokratëve, çka nga të gjitha grupet për fat keq kanë iluzionin që është baza më e mirë për të rinigritur Partinë Komunistike. Unë mendoj që kjo është gabim. Por ka një sot pati një zhvillim. E rinxjerrim full screen fotografin nga Departamenti i Shtetit. Pse e theksoj që është fotografi nga Departamenti i Shtetit? Pasi zoti Basha, përfaqësues Partisë Demokratike, kanë qenë pas vitit 2021 në Washington apo në New York. Kjo është hera parë që dy zyrtar të Partisë Demokratike, dy deputet saj shkelin Dashin. Skënder, ti si ish diplomat, besoj e kupton diferencën apo jo? Midis të qenit në Washington, qoftë në Kongres, qoftë në White House, dhe futjes në Departament Shtetit. Sepse në fund fare, ne dim shumë mirë, Departament Shtetit është ai që jep temi vullën e thatë. Pa tjetër, së domës për Shqipërinë nuk është pje bardë, po është departamenti. Pra ne si shtetë me gjithë problematikat tonë, në gjithemi deri zakonisht në institucionet diplomacisë dhe jonë në institucionet tjera të më dhatë Washingtonit. Êshtë një perandori dhe nuk ka kotë meret në vëndet e vogla. Që që departamentin në këtë aspekt këtë drejtë, është aji që është marë mësë shumë ti me gjithë në gjare shqiptare në gjitha periodat. Por problemi është tu që, për të këthyrë një moment, jo vëdhën fotos, po dhe problematikës që qëndronë pas fotos, unë bashkojë me Zhejrin në ato që tha për këtë grupin e mesit, le ta quajmë. Thjesht ju kujtoj të dyve që kur jenë mes është më kollaj të kalosh edhe me njërin edhe me tjetërin. Kështu që është një pozicion që i zgjedhur për komoditet. Plus që duke qenë dhe një grup amalgam që nuk është se ka një identitet. Basha tha unë jam me dekretin e non gratës dhe me ambasadën amerikane. Berisha tha unë jam me djathën e vërtet, me rithemelimin, me rikthimin e PD-s vjetër, mitingjet e Trumpin edhe vlerat e familja, thoshte zoti, feja, shpiku ca, vuri bashkë ca gjëra, dhe me thënë, konservatore, po që. Kurse kjo është një grup amalgam, është një grup interesa gjinq, jo të gjithë, po naturisht një pjesë po, kanë parë, naturisht, kanë parë që në këtë krahë janë 20.000 vota dhe në krahën tjetër janë paka shumë 400 deri në 500, po them, qoftë se bëhen aleancat, dhe një mandat parlamentar mund prodhohet më kollaj në këtë krahë se sa në këtë krahë. Por ju kujtoj edhe një gjë, që gafat e tyre kanë nisur që ditën kur ata kanë vendosur të bashkojnë armët me Berishën, që ka qenë paka shumë periudha kur Berisha është shpallur në netim. Nga kjo foto, ne dim që Berisha, jo vetëm që s'ka si shkelja atje, po është Departamenti i Shtetit që ka shpallur në ngradhë. Dhe ideja është, nëse do t'ishin këta luftëtarët apo armëtarët e Berishës, do t'arinin do t'futeshin në atë ndërtesë? Dëgjo, në qoftë do t'a thonë me fjalë tjera, ata ndodhen pikrisht në godinën që i ka dhënë formë PD-së sotme. Pra që i ka krijuar 3PD. Kjo është godina ku është prodhuar indirekt realitetit 3PD-ve. Duke u shpallur vendin e funit e dim, e ka foltoria. Qofse do të bijem dakord që 3PD-t e sotme e kanë zanafilën tek dekreti i Antoni Blinkenit për shpallën e Berishës non grata, sepse ajo ishte e krisma e parë. Ajo e lexoj, po. Ajo është, me domethënë, prej saj rrjedh gjithçka. Atëherë ne mund ta lexojmë fare kollaj këtë foto si një shtrirje dore pikrisht të këtij grupi që nuk është ndaj këti grupi, që nuk është as me Bashën dhe as me Berishën, në mënyrë që të kalojnë, ndoshta jo me Bashën, se nuk është fare e thënë që të kalojnë aty, por që kryesore është të ikin nga Berisha. Kjo është ideja. Ti nga Berisha, apo ti marin Berishës dhe atë pjesë si Berisha e ka akoma? Naturisht që në një negociat, pastaj, përveç ati thelbit fort, Flamur Nokës, Paloka dhe bashkëpunëtor të vjetër të Berishës, po them Dritan Shehu, është një numër deputetësh që identifikohen historikisht me doktorin dhe do të qëndrojnë me të. Paka, no? Nuk janë shumë, po.
Por, është një grup pastaj shumë i madh, më i madh, mbi 40, që është ky grup pra pa identitet dhe pa kryetar. Gazmend Bardhi është një farë mënyre është vetëshpallur si kre politik i adoptuar. Ai është proceduralisht kryetar i grupit parlamentar tërësor të PD-s, reklamohet. Por në fakt nuk ky grup nuk ka një lider politik dhe kjo e krijon edhe atë karakterin heterogjen të këtij grupi. Ti kishe mbrëm kolegun dhe ish mikun ton të këtij paneli Gjek Marka, i cili tani është patjetër ish kolegun dhe mikun, se thash gabim, i cili natyrisht është dhaj pjesë, është dhaj një prurje në këtë grup. Por nuk është violin e parë, siç nuk është Gazmend Bardhi, siç nuk janë tjerë. Pra, ky grup nuk është të ka një... nuk jam i sigurt, jo, nuk është. Nuk më duket të tillë. Si e shikojmë ne? Ne po flasim kush ata brenda si e shikojnë zotin Bardhi. Pra unë kam dëgjuar në këtë panel, në këtë studio, po dhe që sa herë është kritikuar zoti Bardhi, qoftë zoti Gjek Markaj, qoftë zoti Saliani, janë turur dhe e kanë mbrojtur fort. Në një farë mënyre e kanë projektuar atë si nëse jo liderin e tyre, po njeriu i cili duhet të marri atë antidoti bashës Sokol. Ky është. A duhet marrë atë lok më brenda foltorës. Dakor. Gjithnjë më shumë dëgjoj zërat e një posti të nën kryetar. Janë zëra, nuk di ti konfirmoj. Po gjithnjë më shumë dëgjoj zëra të kërkesës për të qenë ai nën kryetari atij formacioni temi politik apo elektoral, më saktë, që është rithemelimi. Nuk jam i sigurt nëse po tash janë zëra, i dëgjoja më. Rithemelimi me çkushte, se ti e thënë. Kushti atëre nuk e di. E kemi. Kushti është 1. Kushtet janë 2. Kushtet janë 2. Një është kryesori. Po kryesori është Sali Berisha. Patjetër. Mos jetë lideri politik, në sensi mos jetë pra, e në nënkuptuar mos jetë ai kandidati për kryeministë dhe e dyta është që ata të futen si fraksion dhe të marrin një pjesë të strukturave në pritje, si thotë Gjek Markaj, për të marrë kontrollin e partisë. Mendoj që kjo është një, ka qenë një dramë kryevepër pritjet e Godos. Pra të presës që doktorit të api lokma, këtu jam dakord me ty. Është vazhdojnë presin se mirë janë aty, ku janë. Jo, s'ka përpara si gjë. A ma thanë që do ikim? Flasim pak. Se edhe Saliani ka thënë. Popullin, mirë, nuk. Edhe Saliani ka thënë që do preset të pak të dërojnë. Sa thot Bardhi sot nuk thot nesër, sa thot nesër nuk thot dje, nuk thot pas nesër. Po po ndryshon diçka kur shkon ka ajo dera, se nuk mund futesh te ajo te ajo dera, tush diçka dhe pastaj dalësh nga ajo dera, do të bësh sikur s'mamend. Luli e ka këtë problem, po Luli e kemi fal gjithë. Tani, unë po marë, këta janë një grup, si shtë ti, si shtë dhe në gjozë, një grup pa kokë, me një kokë falco, që është Bardhi. Bardhi është një kokë, sepse ekspozohet, vetë ekspozohet, është pasionant dhe ambicios, dhe këta më të mënqurit rinë skalion e dytë, këta hajë kokën Bardhi, dhe pasaj këta të hynë në lojë. Në një dinja, këri shumë madhe, fakt Bardhi përdoret, për çfarë dush ti? Për t'i rënë Berishës në fillim, për t'i rënë Bashës më fort nga ditë, për t'i djeg Karikën bak. Bën domon nuk e di, se ai është si ai demi që këta me një shamit kuqe çën nga duash. Dhe e përpunon dhe vjen keq se djali i ri, por ambicia e ka verbuar, temperamentin e ka shumë të zjarr, ishte duke rrahur deputet, duke gjyt deputetës kolegës vet, iku para disa ditësh ai incidenti shumë i rëndë që ndodhi. Pra, po si e presin atë në Washington? Zhej. Pra, ideja është, ndoshta janë duke bërë, duhet shikojmë çik për te, për te tymit karike si janë duke bërë identifikimin psikologjik. Sepse me fuzim është psikanalist. Po normalisht thotë kryetari i grupit Partisë Demokratike. Do ta shohin çfarë është kë. Mëse, do thotë që kaloi aty ka dera, skaner është ajo dera. A dera nuk është bula fat. Skaner është patjetër. Do de nga skaneri, de ke bula fat. Duhet të kalojnë shumë, do shohin disa diagnostikus. Jo, sidomos që me PD-n zhgënjimet i kanë të shumë. Këto kanë një lëvizje, jo kanë një lëvizje boshtore shumë thelbësore, por këtu pasioni ditës dhe përditë ditës si fshehin gjërat. Si ka mundësi një njerëz që mbrojtë kselin e godinës Partisë Demokratike me leva, në thojza me armë, pastaj e dorëzove ja dhe vetë. Me armë të ftohta, ndaj pushtuesit Sali Berisha, ndaj nëngratës e tjera tjera, dhe pastaj ti shkon, jo, dorëzon kryer këshillarin Lulë Zimbasha ka ai domthonë edhe kuptim. Kryer këshillari i humb shtëpi se humb zgjedhjen. Por i dha çesin e shumë vërtet që ja dhan tavolinë çesit. Sepse është një parim universal që funksionon jo vetëm luftë por edhe politik. Tradhtinë e duan gjithë, tradhtarin se do asnjë. Tani këta janë Bardhi është tradhtari. Jo, janë duke kërkuar, janë shpa identitet, do të kërkoj identitet. Ai thotë unë
Dhe unë nuk bëja si dhidhë me Berishën, dhe Berishën në Grada dhe Rëllohon, dhe pas e shko me Berishën. Pas e këte e është gati të tani për dhe teoria Konfederatës edhe me Bashën. Pra, ora e si politikan tipik, por është nivel të dëmendohen që është jiri dhe mendohen që ka disa kode. Nuk ka zero kode, nuk ka mundësi se si mundet një hardcore ka qëtë. Kode nuk e di, po që ka apsin për të bërë, për të ngatruar, për të ngatruar pak foltore në kak, të mërë të janjohem. Është i përdorë. Oke, të ndjekim pak një material të përgatitur sot nga ne, lidhur me situatën që ka krijuar Zoti Bardhi dhe mbështetësit e ti, Gjekmarka, dje vetë Bardhi sot, nërko që Berisha dhe Noga e presin për të bërë marveshen. Ndjekim materialin. Të martën foltoria mbetur pa kryetar njoftoi një zhvillim që nuk u kuptua, caktoi 4 koordinator për territorin në përgatitje për zgjedhjet dhe organizimin. 4 koordinatorët janë ndihmës në zyrën në punën e organizative, në çështjet organizative të partisë. Pra, ata ndihmojnë kryetarin. Flamur Noka, i cili ka marrë flamurin e lëvizjes pasi Ela Berisha, nuk shpjegoi arsyen e vërtet përse foltoria tentoi të tregonte se përse po bëhe gati, ndërkohë që ka seli, por nuk ka vule logo. Pak minuta më vonë, Ilir Meta dhe një tjetër sinjal, se nuk është më aq gatshëm t'i ofroj foltores një stre elektorale. Unë flas në emër të Partisë Liris. Por me sa duket, punët e foltores janë më të komplikuara se sa duken. Grupi i deputetëve i drejtuar nga Gazmend Bardhi i afruar shtatorin e kaluar duket se ka patur një tjetër qëllim, futje në strukturat e foltores e cila përtej humbjes së 14 majt tregoi se kontrollon shumicën e votave të demokratëve. Dhe tani që Sali Berisha nuk është më fërdall dhe deputetët e Bardhit nuk i shkojnë për vizit te rrugica e shpresës, qëllimi i tyre është i qartësuar. Ata duan pjesën e vet në shkëmbim të qëndrimit pranë rithemelimit. Negociatat mes dy grupeve duket se zgjasin prej disa kohësh. Vet flamurtari i foltores e pranoi këtë të martë. Ne jemi në bisedime me gjithë aladës, siç edhe e dini dhe është bërë publike, që të krijojmë një federat, front apo çfarë do lloj emri do t'i vendosim në fund. Por të martën në mbrëmje, një prej deputetëve të identifikuar me grupin e Bardhit dha sinjalin e parë se diçka nuk po shkon si duhet në këto negociata, duke dhënë edhe një ide se çfarë mund të ndodhë nëse këto negociata do dështojnë. Por në qofë se për një arsye meskine.